me një rast të një incident të izoluar, por kemi të bëjmë me një organizim të mirëfillt kriminal me qëllim terrorist dhe me synim të cënimit të rendit kushtetues të sigurisë së Republikës së Kosovës. Fillimet e këtij organizimi nuk datojnë realisht nga me datën 24 shtator 2023. Ato dokumentohen qartë që nga takimi i datës 13 tetor 2021 në qytetin e Rashkës, në Republikën e Serbisë, ku është kërkuar armatosje, mobilizim dhe përgatitje për rezistencë të armatosur kundër institucioneve të Republikës së Kosovës. Deklaratat e dhëna në atë takim kanë përfshirë thirrje për mbështetje shtetërore dhe veprim të armatosur, kanë zbuluar elementin thelbësor të kësaj çështje me paramendimin dhe synimin për përdorimin e dhunës si mjet për realizimin e objektivave politike. Ky qëllim nuk mbetet në nivel deklarativ, por materializohet në praktik. Në fund të vitit 2022, gjatë vitit 2023, evidentohet një përshkallëzim i qartë i veprimeve kriminale që kanë përfshirë sulmet ndaj policisë së Kosovës, sulmet ndaj gazetarëve dhe institucioneve zgjedhore, vendosjen e barikadave dhe përdorimin e mjeteve shpërthyese në këtë vend. Gjithashtu si edhe sulmin ndaj KFOR-it, ku janë lënduar mbi 90 ushtarë të KFOR-it. Këto nuk janë ngjarje të ndara apo të rastishme, por fazat e një plani të strukturuar që kulmon me sulmin e datës 24 shtator 2023. Provat e siguruara nga dronet, telefonat, hartat dhe pajisjet e sekuestruar në vendin e ngjarjes që i përkisnin grupit të armatosur dëshmojnë qartë se ky grup ka zhvilluar një stërvitje ushtarake në poligonin Pasuljanske Livade në Republikën e Serbisë pa pengesa nga autoritetet përkatëse. Janë realizuar ushtrime taktike me armë eksploziv dhe mjetet e blinduar në lëvizje, dhe gjithashtu janë planifikuar në mënyrë të detajuar operacionet për këtë rast. Janë sekuestruar harta me pozicionet e sakta për vendosjen e grupeve në zonën e manastirit dhe rreth fshatit Bojnsk, përfshir harta topografike dhe satelitore nga Google Maps. Ashtu janë gjetur skica të realizuara përmes dronëve, si dhe dokumentet që parashohin vendosjen e flamojve të Serbisë në pika strategjike në veri të vendit, me qëllim përcjelljen e mesazhit dhe kontrollin dhe prezencën e tyre në atë vend. Gjithashtu është evidentuar një flenë lidhur me minahels të furnizuar nga një institucion zyrtar ushtarak i ushtrisë së Republikës së Serbisë, që përbën të dhëna personale dhe pozitat të zyrtarëve përgjes për dorëzimin e tij. Ashtu është gjetur edhe një listë detajuar e eksplozive me specifikime për llojin, sasinë dhe emërtimin e tyre. Për më tepër është sekuestruar një fletore me emra personash, shenime, përndrime dhe pozicione të caktuara, si dhe dokumentet e identifikimit të Republikës së Kosovës dhe Republikës së Serbisë. Gjithashtu janë gjetur lista pjesëmarrësish, struktura komanduese dhe dokumente të tjera që dëshmojnë se një organizim i mirëfillt dhe struktura ushtarak ka ndodhur dhe po ndodh në atë kohë. Kjo nuk është një veprimtari spontane, është një veprimtari e planifikuar në mënyrë të kujdesshme dhe sistematike. Në orët e para të mëngjesit, grupi ka vepruar sipas planit operacional. Fillimisht kanë vendosur barikada me kamion, kanë kryer monitorimin e terrenit, janë pozicionuar njësi të armatosura dhe më pas kanë filluar sulmin e drejt për drejt ndaj institucionit, këtë rast policisë së Kosovës. Sulmi është realizuar me armë automatike, raketa HELS dhe me mjete shpërthyese, pamjet filmike dhe raportet forenzike e bëjnë të pamundur çdo interpretim tjetër. Bëhet fjalë për një sulm të organizuar
të koordinuar dhe të armatosur rënd. Pasojat janë të rënda dhe tragjike. Humbja jetës e zyrtarit policor Afrim Bunjaku në krye të detyres. Plagosja e zyrtarëve të tjerë policor, rrezikimi serioz i jetës së qytetarëve në atë vend, si dhe dëmet të konsiderueshme materiale. Raporti i autopsisë e konfirmon se vdekja ka ardhur si pasojë e përdorimit të mjeteve shpërthyese duke dëshmuar brutalitetin ekstrem të këtij sulmi. Sasia e armatimit të konfiskuar është trënditse, armët automatike dhe numri i madh i tyre, raketa hedhëse, mërtoja, mina dhe eksploziv, qindra mjera fishek dhe pajisje ushtarake. Ky arsenal nuk i përket logjikës së vendmbrojtjes personale, por asaj të operacioneve ushtarake të mirëfillta. Nga kjo gjendje faktike rezulton pas një dyshim se janë përmbushur elementet objektive të veprës penale, terrorizmi dhe vepra penale kundër rendit kushtetues të sigurisë së Republikës së Kosovës. Elementi subjektiv, pra qëllimi për destabilizim dhe cënim të rendit kushtetues provohet përmes deklarimeve të dëshmitarëve, këtë rast të dëmtuarve Alban Rashiti, Çlirim Shaqiri, Mirsad Kryeziu, Fahri Shala, Eles Peci, Sedat Dushi, Avni Shala, Halim Behramaj, si dhe dëshmitarëve anonim A2 dhe Efni. Deklaratës publike të kreu të grupit Milan Radojčić, të lexuar nga avukati i tij ku ai pranon organizimin në funksion të krijimit të kushteve për realizimin e ëndrrës së lirisë së popullit të tij serb në veri të Kosovës, si dhe vetë natyrës organizimit dhe ekzekutimit të këtij sulmi. Në të drejtën penale, qëllimi rrallë provohet drejt për drejt. Ai nxirret nga rrethonat objektive, mënyra e organizimit, mjetet e përdorura, intensiteti i dhunës, përzgjedhja objektive dhe pasojat e parashikueshme në këtë rast të gjitha këto elemente çojnë një përfundim të vetëm logjik dhe juridik. Askush nuk pajiset me armë të rënda eksploziv, pajisje taktike dhe mjete ushtarake për të realizuar një protest apo veprime simbolike. Vetë natyra e këtyre mjeteve dëshmon një gatishmëri për konfrontim të armatosur dhe pranim të dhunës e rezulton se grupi ka synuar dhe shkputjen e pjesës veriore të territorit e Republikës së Kosovës dhe bashkimin e saj me Republikën e Serbisë. Në këtë kuptim, veprimet e tyre nuk kanë qenë vetëm terroriste, por edhe me elemente të qarta separatiste, duke synuar ndryshimin e integritetit territorial të Republikës së Kosovës. Në praktikën penale nuk është e pazakontë që veprimet kriminale e konsumojnë më shumë se një vepër penale, kur ato e përmbushin elementet e disa figurave të ndryshme penale njëkohësisht. Madje në praktikën ndërkombëtare, njihen grupe të ndryshme terroriste